Eurovion rënën e lirë duke zbritur këtë ende në kuotën e 114.53 lekëve në kursin zyrtar të këmbimit. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro ka pësuar një rënje me 0.29% në krahasim një ditë më parë. Për ekspertin Eduard Gjokuta, shkaku kryesor janë remitancat dhe pastrimi i parave. Tani duket se janë dy faktorë të tjerë që ndikojnë më së shumti. Janë remitancat, të cilat kanë një rritje të caktuar dhe kanë atë ndikim që kanë pasur gjithmonë, por duke pasur rritje ka më shumë prurje. Dhe nga ana tjetër është dhe pjesa e parasë informale që qarkullon në treg, dhe apo ndryshe thënë pastrimi i parasë, i cili është nga ato faktorë ndikues që nuk mundet dot të kontrollohet dhe kanë ndikuar në këtë lloj oferte në treg. Pritshmëritë e ekspertit fiskal shprehur në Sot Live në Shqipëri në Raport TV janë për ulje të mëtejshme. Kjo euro mund të tentoj të ulet edhe më tej për shkak të pragfestave ditë të ri dhe shtimit të emigrantëve që vinë pranë familjeve të tyre. Kesh ka qenë një faktor i rëndësishëm në tregun e këmbimit valutor gjatë këtij viti, për shkak të importeve të energjisë që vlerësohen në shifra mjaft të mëdha, me më shumë se 300 milion euro. Ndërprerja e blerjeve nga kesh i ka dobësuar edhe më shumë pozitat e euros në tregun valutor. Terren ka fituar dollari amerikan i cili këmbet me 107.76 lek, me një rritje prej 0.08% në krahasim me ditën e mërkurë.